Siguria ushqimore mbetet një sfidë e hapur e cila si protagonist ka konsumatorët që jo rallëherë janë të pasigur mbi cilësinë e këtyre produkteve. Televizioni Adrianet ju drejtua Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Durrës për të marrë përgjigje konkrete mbi shqetësimet e përditshme. Gjinda Roko, inspektore e ushqimit e ushqimit për kafshë dhe operatorëve të biznesit pranë AKU Durrës, shprehet se problematikat më të shumta vijnë nga produktet me origjinë shtazore. Problemet më të shumta i kanë produktet me origjinë shtazore, për vetë faktin sepse janë produktet të cilat kontaminohen lehtë. Janë produktet të cilat janë një ushqimi përditshëm për konsumatorin, flasë për gjalpin, djathin, kosin, qumshin e tjerë, të cilat kanë dhe një jetëgjatësi jo shumë të gjatë. Për shumë gjalpi e ka deri në 6 muaj, një qumësh i freskës një pasërizuar e ka deri në 5 ditë, një qumësh UHT e ka deri në 6 muaj. Këto janë produktet të cilat kontaminohen letë dhe është edhe teknologjia e prodhimin. Prandaj ne insistojmë dhe ne programojmë në të gjitha stabilimentet, në të gjitha bagjot të cilat prodhojnë dhe përpunojnë produkte me origjinë shtazore, të kryet analiza për para se sa të dali një produkt në treg, me qëllim që ky produkt të dali i sigur, ky produkt shkon të konsumatori, por në momentin kur një supermarket e merë këtë si produkt, a i duhet ketë në etiket janë të përsaktuara qartë se si ruhet ky produkt, dhe ky produkt supozojmë për qumshin, ruhet në temperaturë frigoriferike 0-6 gradë. Në bas të temperaturës që ka të shkruajtura në etiket, e cila është e përsaktuar në legjislacionin në fuqi, dhe supermarketi duhet ta ruajë në mënyrë të tillë. Pra nuk është vetëm puna që duhet bëja AKU-ja, por është një bashkëveprim dhe një zinxhir i cili vjen nga AKU-ja dhe me subjektet të cilët i tregtojnë këto produkte, për kushtet e ruajtjes, se si mbajnë këto produkte etj. Etj. Duke pranuar faktin se mund të ndodhë që ka raste kur subjektet tregtare mund të ndryshojnë datën e skadencës, inspektorja Roko shpjegon se kjo është më e vështirë të ndodhë në supermarkete për shkak të konsumit të lartë. Pra le të themi se objektet e mëdha të tillë si supermarketet ofrojnë produkte më të sigurta. Më të sigurt, po më sepse kanë dhe xhiro më të madhe. Sepse kanë dhe problemet më të ndjeshme i kanë në marketet e vogla të cilat nuk kanë atë dhe duhet të kenë më shumë kontrol, më shumë kujdes në identifikimin e produkteve. Por cilat janë kriteret që duhet të përmbush një produkt ushqimor që të cilësohet i sigurt? Konsumatori përpara se sa të marrë një produkt duhet të shikojë datën e prodhimit dhe të përdore deri më. Këto janë dy shprehje të cilat janë të vendosura në VKM-n 434, e cila ka hyrë në fuqi në fletoren zyrtare, në cilën përcakton qartë kriteret që duhet ketë një produkt, që do të thotë konsumatori duhet shikoj shumë mirë datën e prodhimit dhe datën e deri kur përdoret ky produkt. Duke qenë se shkruhet deri kur përdoret ky produkt, ky tregon që ky produkt është i rrezikshëm nga ana mikrobiologjike dhe duhet ta shikoj këtë datë. Patjetër, në të gjitha ushqimet flas më tepër për produktet me origjinë shtazore, sepse ato janë më konsumatori është më i ndjeshëm, problemet gastrointestinale shfaqen më shumë me këto se sa me një pakë makarona apo sheqeri që s'ka afat, s'ka dense për shumë, se mund të kërkoj dikush për sheqerin, ose për kripën, janë të dyja që nuk kanë, janë të përjashtuara. Cilësia e produkteve ushqimore vijon të krijojë pasigurinë te konsumatorët duke i vënë shpesh përballë zgjedhjeve të vështira dhe jo rallëherë të dyshimta për ata.